Shtetin me jau mshel kriminelt rrugë. A tolerojnë. Nëse ata tolerojnë në shtet vetin, le t'i mshelin edhe të na. Po ata s'tolerojnë, e neve na thujnë durani. Na s'duhet me durue, se boll kena durue. Na s'kem ku shkojmë për të këti veni. Nuk kem ku shkojmë. Informacioni është kë. Thujnë një ndalë këta kriminelt që 48 vjet i bona, që vinë bojnë hajgare në vend tonin, e kanë mshelë rrugën atje. Kështu që faji është te na, si shoqni shqiptar që jem, se s'u dosht ata mi pri që 30 ditë hiq, po u dosht me shkue e mi qelë rrugën në vend tonin. Këta në vend vetin le të mshelin. Po faji është te na. Te pushteti jonë te na si shoqni, që i kina toleruen maksimum e përmi maksimum kriminel që na kanë vra, na kanë gri me bu këto sene. Që e mshel rrugën në Serbi pas pare si do. Si a shkeli ato kur se kam problemu në punë. Që e mshel rrugën në territor të Kosovës. Kjo është poshtërsia më e madhe që ja kena leju më në ndodhë ndaj shoqënisë shqiptare. Ligësi, poshtërsi më e madhe se kjo s'ka. Kush a fajtor nuk e di. Unë jam në gjendje me çka kam kapacitetin tem kur të lypet nevoja ku do i pari me shkue. Se na kanë lodhë që sa vjetë. Unë i kam vllon të orë me grue me fëmisë atje. Të ardhjen. Unë që e ludha, 2-13 vjetë pjadh, pa pjadh, vjen njësia speciale, s'vjen njësia speciale, na nuk jem ata që ndikojmë në Serbi. Na nuk po kem mundësi me ndiku në vend tonin, kur na e kanë mshelë rrugët në vend tonin. Po na jem të lig, na nuk jem për vendin tonin. Që kjo është në pyetje. E sot, familjarët e mi, është vllau me grua dhe me fëmijë atje, janë territorin e Serbisë, të ardhë, i kanë nalë që aty të një farë kishe është pak pa ardhë të kufini, edhe si lonë me ardhë. Tash kush i kanë nalë, çka i kanë nalë, nuk e di. E tash këtë problemi është që kush jap llogari për këto sene. A jap llogari që ta ndërkombëtar që po vinë e po hedhin valle këtu të na? Që po luajnë me ndjenja tona e me këtë popull që sa vjet? Kush do të me dhonë llogari këtë? Kush më garanton mue, mue dhe të tjerë, që s'jam veç familjarët e mi, kush garanton për këto sene? Kush garanton për sigurinë e tyne? Kush garanton? Unë jam qaj, sot, që ku me dalë që tash mi mshel rrugën, që të në vend temin. Unë e ku me dalë me mshel. Le t'vje policia, le të më arreston, veç le të më thirrën e shkajnë burg. A udhën ku me mshel? Kam kapital sa mi djeg 100.000 euro, mi asit mi disu dhe mi abo shkrëm që aty. Le të ka përcil. Kjo është poshtërsi bre? Po këto një njeri, një njeri që ka dinjitet, ndjenja kombëtare, e atdhetare këto se toleron që e këna toleruna. Absolutikisht as një minut si kësha toleru me konë aty. As ta kësha vetë ndërkombëtar, as të kësha vetë EULEX, as KFOR, as Hamam. Këtë për të sen luft s'ka kush ka në vlo. Po na i na lodhë mëre ku kena me shku për venit tonë. Neve na ka orë shpirti që të me dolë. Të ngu të li farë krimineli ka vjen e të hedh volle në rrugë tëna. Po unë me dal, kerri mu më prish në rrugë intervenon policia jonë. Thot heqe pi rrugë se s'bën mu mshir rrugë. Ndërkombëtar, Brukseli, Washingtoni, Hamam.